Historinë duhet ta kujtojmë për të mos haruar, por edhe të mos lejojmë të përsëritet. Këtë e kupton më së miri kur ndodhesh në orosht mirëdites, aty ku fisi i madh, i gjomarkajve, ka zanafillin e vet. Fisku i cili po shekoj me radhë së bashku me mirëditorët rima, ka sunduar në këtë zonë pa lejuar që t'i preket tradita, gjuha dhe feja. Babën e kam pa në moshën 20 vjeçare, kur kam linu, ai ka qenë ashtë arrestu, a dënon 100, a do me vdekje. Nga me vdekje, i a fal jetë, a dënon 100 vjetë burg. Shtu që ka bojnë 10 vjetë burg, kër imi takue, për herë parë, imi takue me ta. Ai ka qenë një manorkist, një oficer i lartë i ushtrisë ndërtore, Regjimi komunist e arrestoi edhe ndoi me vdekje. Deputeti i Partisë Demokratike Njërsh dhe deputeti i zonës Mark Marku shprehet se gjomarkajt janë sinonimi mirëditës dhe njëra pa tjetrën nuk munden. Ashtu siç ka vazhduar gjatë përsekutimit të tyre, normalisht duhet të vazhdojë gjatë edhe mirënjohja, por edhe po themi përpjekjet tona për të rikuperuar kujtimin e tyre, për të dhe mbi gjitha për të realizuar gjithë ato çfarë praktikisht aty u është mohuar në këto në 50 vjet të sistemit komunist, por edhe gjatë tranzicionit praktikisht ata nuk janë drejtuar si duhet. Kështu që ne ndjehemi realisht borxhi, sepse me kjo kategori në një farë mënyrë na fut në një borx moral, domethënë është borx moral ai që na bën që të mos ndihemi mirë asnjëherë sado të realizojmë në favor të kësaj shtresë. I lindur në vitin 1913, major Preng Gjomarka i ka shërbyer në disa poste të rëndësishme të kohës. Së fundi ka shërbyer edhe si shefi zyrës politike në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe jepet grada e majorit. Dera e Gjomarkajve gjatë diktaturës komuniste vuajti persekucionin më të tmeshëm. Mbi 170 bura dhe gra u vrgosën dhe u internuan nëpër kampet më famkeqe të Shqipërisë. Pjesa më e madhe e tyre vdiqën nga torturat dhe punë e rëndë.